Kam pro štipienčo jeme live. Po. Përshëndetje dhe mirë se na bashkojni në këtë takim të radhës të Shotës, që vjen në kuadër të aktiviteteve tona organizuar rreth simbolikës së 1 majit, ose ndryshe sikur se kemi pagzuar muajit të punëtorisë. Numri i ardhshëm i Shotës, që momentalisht është ende duke u gatuar, do t'i dedikohet gjithashtu çështjeve të punës dhe feminizmit, për të reflektuar, analizuar dhe kritikuar realitetin së cilit i përkasim, ku shtypja sistemore, gërshetuar me patriarkalizmin e intensifikon dhunën, nga e cila në mënyrë të veçantë preken gratë, qofshin ato punëtore ose të papuna. Të shtunën që lam pas, ne ishim në qytetin e Ballshit, për të folur lidhur me kushtet dhe problematikat që i shoqërojnë punëtoret dhe punëtorët e kombinatit të përpunimit të thellë të naftës, e sidomos për të mësuar nga vetë ish naftëtaret e kombinatit për sfidat e tyre si gra punëtore në një profesion as pak të lehtë, e gjithashtu për sfidat që i shoqërojnë ato si gra në një qytet si Ballshi, që në këtë moment në kohë është zhvoshkur nga mundësitë ekonomike e të punësimit, nga digniteti, perspektiva, drejtësia shoqërore dhe barazia. Sonte do të përqëndrohemi të sektori call center dhe sindikata Solidariteti, një nga sindikatat më të reja në vend, krijuar nga punëtoret dhe punëtoret e kompanisë Teleperformance në Tiranë. Kjo sindikat ka shërbyer si dritë shprese për shumë kënd prej nesh, sidomos vitin e shkuar, gjatë periudhës së shtetërrethimit, kur antaret dhe antarët e saj qendër të parët që u ngritën të protestonin, jo vetëm për kushtet e pasigurta në të cilat po punonin, por edhe për shëndetin e të gjithëve ne. Me kënaqësi prezantoi Barbara Meçajn, ish punëtore në call center dhe njëkohësisht antare bordit e sindikata Solidariteti, dhe gjithashtu ju kërkoi ndjes në emër të Tonin Preçit, kryetarit të sindikatës Solidariteti, i cili në moment të fundit nuk mundi të na bashkohej dot. Tonini më njoftoi vetëm pak më herët se i biri është i sëmurë dhe me temperaturë të lartë. Unë uroj që voglushi i tij të mos ketë asgjë për t'u shqetësuar dhe që t'ia hedh paq sa më shpejt. Barbara, mirë se vjen te Shota. Mirë se ju gjej, edhe faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi që të jem pjesë e juaj, Gresa. Kënaqësi që flasim bashkë. Kënaqësia është e gjitha imja. Dhe në emër të Shotës ta them këtë. Barbara, për të nisur me një prezantim të shkurtër tëndin. Më herët ti ke punuar te Teleperformanca, jo thjesht një kompani call centeri, por një nga më të mëdhat dhe me shtrirje në shumë vende të botës. Si kanë qenë kushtet e punës aty dhe çfarë u bë shkak për largimin tënd nga puna? Kushtet e punës, nëse mund të them, realisht është pak spektri i gjerë, edhe mund të flasë deri diku isha e kënaqur, por pikërisht disa aspekte kryesore nuk shkonin siç duhet. Që do të thotë janë ca burokracira që ti ndjen, e di që ekzistojnë, edhe që nuk ndiqen. Minimumi i gjërave nuk ndiqet. Pra nuk respektohet hierarkia, nuk respektohet zëri punëtorëve, i e pa dëgjuar, se duhet flas në rrafsh më të gjerë. Kështu që un kam qenë atje, kam nisur punën, jam mirë me datat, 24 qershor 2019. Edhe kam nisur një fushat tjetër. Dhe, domethënë, atje funksionon me disa klientë, Teleperformanca është kompani shumë e madhe, që ka disa klientë që ka kontrata me ta dhe që u mundëson agent ose operator. Një ndër ta isha unë. Nisa, gjithmonë kam punuar për tregun anglez. Dhe nisa me një kompani jo shumë të njohur, edhe përfundova në një kompani që ishte kompania teknike më e madhe në tregun, po them barë botëror, jo vetëm anglez, por që unë isha fokusuar vetëm për klientët, ose më saktë për personat që donin asistencë nga Anglia. Kam qënë relativisht pa kënaqur, sepse në momentin që ti doje që zërin tënd të bëje ta bëje të madh ose një problematik t'ja komunikoje e prorit tënd direkt, ajo gjë nuk delegoi në për sektorin e duhura dhe merrej personale. Janë gjëra që nuk ndodhin vetëm ti, me sinqert, vetëm në Teleperformance,
por thjesht po flasim me që jemi të fokusuar te qendrat e kontaktit, një ndër to është telepermanca. Edhe pritshmëritë e mia kanë qenë maksimale, duke ditur marketingun që i bëhet, duke ditur njohjen që ka, duke ditur emrin që punon emrin për të, por që nuk janë gjërat aq bukur saç duken si jashtëmi. Këtë ju asiguroj. Më kujtohet se si vjet kur ne të gjithë u njohëm me virusin COVID-19 dhe në çastin që të gjithë hymë në shtetresim, pikat e kontaktit, ose si që rëndom njihen call centerat, vazhdonin të punonin. Dhe Sindikata Solidariteti ka qenë ndoshta e para, dhe punëtoret dhe punëtoret e sindikatës ka qenë ndoshta ndër të parët që kanë ngritur zërin për kushtet e pasigurta në të cilat po punonin, por dhe për rrezikimin e jetës, jo vetëm të punëtorëve dhe të punëtorëve aty, por edhe të gjithë ne të tjerëve, sepse ne vum re në fillim të pandemisë se si call centerat u shndruan në vatra infektimi. Ky ishte një problem për të cilin punëtorët dhe punëtorët ngritën krye, filluan protestonin, filluan ta mediatizonin çështjen, dhe një problem tjetër gjithashtu i jashtëzakonshëm dhe i jashtëzakonshëm shokues ishte tentativa e kompanisë për të vendosur telekamera në hapësirën private të punëtorëve dhe të punëtorëve në çastin kur zgjodhi që një pjesë e tyre të punonin nga shtëpia. Pra, nëse do të ishin sëmurë dhe ende mund ta kryenin aktivitetin e tyre, ose nëse thjesht nuk dëshironin që të vinin në punë për arsye të kushteve dhe për arsye pra të kushteve që shkaktoi virusi. Cili të ishte një koment të ty në lidhje me këtë situatë ose në lidhje me këtë moment në kohë? Pandemia na ka goditur të gjithëve jo vetëm si vatër smundje realisht, edhe nuk është se po nënqeshja gjatë kohës si po flisja, po më kujtoheshin ato kohë, më ktheve mbrapa në kohë që ajo ka qenë situata më sa thosh më eksperimentale për gjithë ne. Realisht ka qenë në situata emergjente kemi bërë, kemi marrë vendime ndoshta të nxituara. Edhe unë kam vendosur veten pozitën, pavarësisht se jam individ, e kam vendosur veten pozitën e një subjekti ose se si mund të funksionojnë gjërat ose se si mund t'ia dalim së bashku, por që është krejt e vërtet gjithçka që citove, më sakt teleperformanca ka qenë vatra kryesore e infeksionit, sepse në mos gaboj, punëtorët e parë të deklaruar zyrtarisht që kanë qenë të infektuar me COVID, kanë qenë nga teleperformanca dhe kanë qenë tre që kanë dalë nga një fushat tjetër, edhe ndërkohë që ne vazhdonim akoma me ritmet njëjta të shkonim punë. Pra ndërkohë që ne donim të punonim nga shtëpia ose minimumi të merrim një kohë pauze, sa ishte ajo koha e karantinimit, e mbaj mend si tani 12 mars, që kur krijon dha vendimin zyrtar që se cili duhet karantinohet 14 ditë. Në atë kohë, domethënë ne vazhdonim ende të punonim. Edhe sikur nuk donim t'ja dinim, ishte një moskokçarje përpara një pandemie që gjunjëzoi botën. Kështu që kjo ishte gjëja më shesharake që mund t'i ndodhte një kompanie prestigjioze siç edhe cilson veten. Dhe politika e kamerave ndodhi pak erdhi pak më vonë, kur ne po ambientoheshim me idenë dhe me kushtet e reja, se cili po punonte nga shtëpia dhe kishim nënshkruar një kontrat, mund ta thuash si kontrat B, që nuk kundërshtonte të parën, por që ishte për kushtet e reja të punës në shtëpi. Dhe kemi marr facilitet, kemi marr komplet kompjuterat, gjëra që na duheshin për të vijuar punën. Dhe më pas u përfol për politikën e vendosjes së kamerave në ambiente private. Nuk është se ja vura shumë veshin unë dhe shumë tjerë, sepse e konsideruam diçka që siç po vjen edhe do iki. E kupton, janë thjesht ide, hipoteza dhe kur kjo gjë po bëhej faktike, edhe po na kërkohej domethënë ishte një pjesë që ne cilësonim clean desk, domethënë duhet të merrte supervizori për të parë që kjo ishte po qesharake, sepse ndërkohë që unë kamerën e kam përballë, supervizori im shikon vetëm murin, siç kom shikoni ju mbrapa, nuk shikon se çfarë kam vendosur unë në tavolinë, nëse kam telefon, nëse kam stereolaps apo nëse kam letër, domethënë ti nuk i shikon këto, pra ku është qëllimi i komunikimit me kamera. Plus që unë jetoja me familjen në atë kohë,
Dhe kjo kushtëzonte edhe privatësinë e familjarëve të mi. Pasi unë nuk kam një zyrë më vete, këto janë kushtet e mia, dhe nëse unë do disponoja një zyrë, a do të ishte shumë okay. Ndoshta dhe mund t'i nënshtrohesha disa rregullave të kompanisë, por që më dukej absolutisht e pa vend që unë të kisha kamera të survejohesha nga një kompani në ambientin tim. E kupton, nuk mund ta toleroja dhe bëra publike. E bëra publike në mos gaboj në nëntor, diku nga nëntori. Unë jam antarësuar, dua ta cek këtë gjë, jam antarësuar tek sindikata Solidariteti dhe është një ndër vendimet që unë jam shumë happy, sepse më ka nisur komplet në mënyrë më naive, më të pafajshme. Unë po shikoja që punëtorë po iknin, po hiqeshin nga puna. Me të pa drejta po jo, nuk më takon mua të flasë, sepse nuk kam qenë brenda sesilës problematik, por dhe në më kishte vrarë veshin sindikata Solidariteti dhe tash po i shikoj një herë si funksionon, çfarë është. Gjithmonë kam qenë kam dashur të jem pjesë aktiviste, jo më doj mos, por të paktën të ndihmoj dikë, qoftë edhe një sindikat minatorëve, që rëndësika se nuk më prek mua, prek punëtor të ngjashëm me mua. U antarësova dhe më pas kam parë luftën që kanë bërë si sindikat, luftën në mënyrë më paqësore të mundshme, duke arritur në një konkluzion, duke arritur në një, sa thuash, në një marrëveshje shumë qytetare, demokratike, edhe gjithmonë ka pasur synimin që të mbrojë dhe të bëhet zëri i punëtorëve, i shumë punëtorëve të cilët fatkeqësisht nuk se as llogaritën vetëm për numër. U antarësova dhe ishte po bordi sindikatës, ishte po ata persona që unë kam pasur qasjen e parë që më kanë ndihmuar që unë të dal publikisht për të treguar problematikën. Për një problematikë që nuk e përtypja dot. Edhe në nëntor kam dal publikisht për kundër kompanisë, e theksoj, kundër politikës kompanisë për vendosjen e kamerave në ambientet private. Pavarësisht se dihet, unë e prisja që kjo mund të merrej personale, por që unë do dal dhe unë do flas për sa kohë që cënohet e drejta ime, cënohet privatësia ime dhe cënohet kushtetuta tek e fundit. Kështu që kam dal publikisht në nëntor dhe më pas në dhjetor, në mos gaboj 5 ditë më vonë hapen letrat ose unë kërkohem që të kemi diskutim me e prorët e mi për mbarvajtjen ose më saktë për marrëveshjen e për kontratën time të punës. Pra asnjë gjë nuk ishte e qartë, nuk thuaj që ne po të thrasim për këtë gjë ose për atë gjë, por e cilësuar që hapen diskutimet e punëdhënësit me punëmarrësin. Diskutimet për çfarë u morën vesh më vonë. Pra heqja ime nga puna ishte tema. Dhe kjo ka ndodhur fiks pasi un kam dalë publikisht për kundër politikës vendosjes së kamerave në ambientet private. E prisja, normal që e prisja, sepse historia ka treguar pikërisht me teleperformancën që personat që flasin dhe e bërtasin, do të thonë atë që ata ndjejnë të padrejt, janë personat që bëhen kurban edhe hiqen nga puna. Kështu që e dija, por nuk doja që heshtja, e dija që do ndodhte diçka e tillë. E prisja, nuk e materializoja dot atë ndjesi, por që e prisja dhe u bë fakt. Mhoqen nga puna dhe pas asaj kam në mos gaboj, kam dalë publikisht sërish, është dhënë lajmin Top Channel për kundrejt padrejtësisë që më bë. Kështu që kjo është pak a shumë në via trasha se si ka funksionuar me këtë politikë, me këtë absurditet që doli nga teleperformanca. Sikurse të edhe më herët, punëtorët dhe punëtorët konsiderohen thjesht numra dhe nuk merret parasysh njerëzillëku i tyre, nuk merret parasysh privatësia në këtë rast, domethënë në këtë rast domethënë thjesht fakti që kompania e merë për të mirëqen faktin që punëtorët dhe punëtorët do të pranojnë kamerën dhe survejimin në shpinë të tyre, është e tmerrshme. Është e tmerrshme dhe normalisht e vetmja mënyrë për të reaguar ndaj një politike të këtill është padyshim protesta dhe padyshim kundërshtimi. Megjithatë, ky
trajtimi kësisoj i punëtorëve dhe punëtorëve është kam përshtypjen realiteti i Shqipërisë sot, përgjithsisht në të gjitha sektorët, në të gjithë sektorët e punës. Pyetja ime e radhës është ti u pushove nga puna, domethënë kjo ishte ajo se çka ti more në këmbim të ushtruarit të drejtës tënde që të njihet edhe në kushtetut, për të protestuar dhe për tentuar që të zgjidhësh diçka që e konsideron dhe që është një padrejtësi. A janë shantazhet, presionet, kërcënimi, realiteti ditor i kompanive call center në një vend si Shqipëria? Më pëlqen pyetja, realisht është një realitet edhe më shumë se aq nga që deklarohet. Do më thënë, unë prandaj e thash, do më thënë, kushtimisht edhe më herët, e thash, disa gjëra për fat keq nuk materializohen dot. Pra, unë nuk e konkretizoj dot atë ndjesi, atë gut feeling që ti e di që ty po të bëhet presion. Por, kur tjetrit e ish nga puna, nuk ka nevoj për interpretim, sepse dihet që është diskriminim, momentin që unë jam promovuar nga kjo kompani, nuk kam qenë thjesht një punëtore e rëndom, dhe kupton, kam qenë një punëtore që më janë rrafur shpatulla dhe më janë thënë që bravo të qoftë dhe më kanë dhënë dhe të drejtën dhe privilegjin, po e cilësoj që të jem edhe mentore e grupeve të vogla. Pra që të me heqësh nga puna, të paktën më rëzo në hierarki. Do më thënë, këtë mund të presë një të rejshë e veshi, mund të presë shumë qka, përveç se të me heqësh nga puna. E kupton, sepse është absurde, nuk vrava kënd, edhe nuk është e bëra krim, sepse dola edhe fola. Por që ata normal do nuk e pranojnë këtë gjë, edhe thonë që nuk ka lidhje me diskriminimin, por ka lidhje me performansën në punë. Dhe e theksoj, është absurde, sepse pse duhet më promovosh fix para se të më heqësh nga puna? Pse duhet më ngresh në detyrë fix para se më heqësh nga puna? Kështu që janë ca gjëra që janë realisht janë çesharake, të vjen të qeshësh me dhimbjen tënde. Shantazhi, diskriminimi, sidomos për femrat njëherë është e theksoj, është brutal. Sepse pagat janë të njëjta si për meshkujt dhe për femrat, e kupton, por që janë numerikisht të njëjta, por që ti e shikon në rrafsh horizontale shikon që gjërat nuk shkojnë mirë. Pra, kur unë shikoj që potenciali është tek Gresa për shembull, është tek një kolege imja, është tek shumë femra që dihet ne jemi që një komunikuese, si mashkulli dhe femra, po femrat janë më së shumti, janë persona që i, domethënë janë më empatike dhe mund ta bëjnë në qendrat e kontaktit, në call center mund ta bëjnë punën më perfekt. Edhe këtë gjë e din kompanitë, prandaj dhe marrin në sasi flas, marrin më së shumti gjinin femrore, sepse e din që qasja me klientin me tregun është goxha më e ëmbël dhe më e mirë. Edhe bindja është më le. Por që janë po këto punëtore që nuk promovohen po aq sa promovohen meshkujt. Kështu që unë nuk dua ta kthej këtë në luftën gjinore, realisht, sepse jam pro barazis. Jo funksionale se sa në vlerë jemi të njëjtë për para ligjit, për para Zotit kush beson, dhe unë kam parë që në kompani, realisht me kompani që kam pas të bëjun, promovoheshin meshkuj, edhe jo femra që kam pasur potencial, po të them që të mund të ngriheshin në detyrë të bënin punën mësë miri, dhe kjo nuk është interpretimi im, kjo është, këto shifen në bazë të customer satisfaction, që ka qenë një lloj, sa thuash, raporti që bën të klienti teleperformances me vetë agentin, me vetë representative. A i e bënte dhe shikonte, si ke funksionuar ti gjatë një muaj, dy muaj, tre muaj, cila është performansa, jote dhe tjep të vlera numerike, nuk do me ja dit një klient, një X klient, kush do qoft, a i do të shikoj sa më sillet i mua punë, dhe kjo është shumë e kuptushme. Edhe femrat kanë, të pak të nuk të dhe kanë burim brëndë, që femrat kanë sisatin, ose customer satisfaction, kanë raportin më të lartë të knajsis të klientit, pra që klienti është më i knashur me performancen e një femre, me punën e një femre, me qasjen e një femre, edhe ku vjen puna, unë kam parë të kundërtën, kam parë grafikun komplet e përmbysur, kam parë meshkuj që promovohen, kam parë meshkuj që ngrihen detyrë, bëhen supervizor, që kjo më duket krejt e pa drejtë. Edhe realisht janë gjëra që unë nuk mund të hesh, disa të tjerë
i komunikojnë të gjëra në kafe, i dëgjojmë rëndom në kafe, por që është absurde të rrishet, pajtohesh me një realitet sado i hidhur tjetër. Kupton, nuk mua nuk më intereson, edhe nëse nuk zgjidhet gjë në këtë brez. Who cares? Brezi tjetër mbase kor frytet e asaj që mbjellim ne, brezi i ri, kështu që është interesante kjo që thua, sepse po nuk është luftë mes gjinive, por në fakt është një ky sistem ekonomik e përdor patriarkalizmin asisoj, pra përdor të gjitha këto stereotipet patriarkale që gruan e paraqesin si më të urt, më të ëmbël, më të nënshtruar gjithashtu, pra pritet rëndom që gratë të mos ngrejnë krye, që gratë të mos protestojnë, që gratë të mos kundërshtojnë, dhe kjo është shumë interesante të shikosh për shembull se si është e mundur që në call center, po edhe në fasoneri, pjesa dërmuese e punëtorisë aty janë në fakt gra. Dhe pritshmëria parsore është pikërisht kjo. Gruaja duke u konsideruar a priori si më e brisht, si më e dobët, një mend më e dobët dhe në pamundësi për të ngritur zërin, sepse as që mendohet që gratë në fakt mund të ngrenë zërin dhe të rebelohen e të bëjnë këtë që bëre ti në fakt, që shkove dhe i the kompanisë që hej, unë nuk e pranoj si punëtore që të më vendosni kamera në dhomën e gjumit, sepse s'është normale. Pra nuk pritet diçka e tillë. Dhe shfrytëzohen pikërisht këto stereotipe patriarkale dhe kjo lloj mendësie jo vetëm për ta mbajtur gruan të nënshtruar brenda mjedisit të punës, por edhe për të përfituar në kurriz të këtyre stereotipeve nga puna e gruas edhe në call center në këtë rast. Pra mendohet që gruaja duke qenë më e ëmbël, më e komunikueshme, më e butë në tërësi do ketë mundësi që të ose ndoshta edhe më flirtuese, sepse kemi të bëjë edhe me objektifikimin dhe seksualizmin e gruas, edhe gruas punëtore në këtë rast, ajo pra mundet që kësaj t'i ofrojë më shumë të ardhurat kompanisë duke sjell më tepër klient rreth vetes. Por në fund të ditës kur vjen puna për një trajtim profesional dhe për trajtim profesional edhe për duartrokitjet dhe për meritat, në fund të ditës gratë prap nuk e marrin ndoshta atë që meritojnë në mjedisin e tyre të punës, sepse nuk konsiderohen në të njëjtin rang me punëtorët burra. Megjithatë, përpos këtij elementi të rëndësishëm në fakt dhe që është i kudogjithshëm në çdo sektor pune, heqet nga puna, presionet, kërcënimet, seksizmi, shtypja njëkohësisht ekonomike, shtypja sistemore dhe patriarkale brenda mjedisit të punës, është më e kollajt që të ndodhë në çastin kur punëtorët dhe punëtorët janë pa kurfar përkrahje dhe janë të vetëm. Pra është më e kollajt për një kompani që ti thot dikujt, hej, e di çfarë, nëse ti nuk bën ashtu siç unë dua, unë të flak mes katër rrugëve, duke e ditur fare mirë që në fakt ajo rrogë, çfarë do lloj rroge qoftë, edhe ndër rrogat më jo dinjitoze, sikurse rëndomi gjejmë në Shqipëri, ajo rrogë është e lidhur ngushtë me mbijetesën e personit, aq më tepër në një shoqëri kaq sfiduese si Shqipëria. Megjithatë, përpara ekzistencës së sindikatave, ne flas këtu për sindikata demokratike, flas këtu për sindikata funksionale, flas këtu për sindikata të njëmendta që janë aty për punëtorët dhe punëtorët dhe nuk figurojnë të tilla vetëm në letër. Përballë sindikatave të këtilla është jo vetëm e vështirë, por thuajse e pamundur për një kompani, për një pronar, për një drejtor, kudo qoftë, që t'i flak në rrugë punëtorët nga puna, sepse thjesht ashtu i teket, sepse ato thjesht qëllon që në një moment në kohë të mos i binden. Dhe këtu dalim te sindikata solidariteti. Te sindikata solidariteti në mënyrë specifike, po edhe të rëndësia e sindikatave në tërësi. Pse mendon se duhet antarësohen të rinjt dhe të rejat në sindikat? Pavarësisht gjithësive që mund të vinë me këtë. Unë të falenderoj një herë vetëm për mënyrën e sa thuash shtjellimit të gjës, sepse
Përgjithsisht sindikatat, jo përgjithsisht, po edhe unë jam e cilëtër, në më një kam konsideruar shterpë, do dhe në sindikatat tjesh është një, kem, ti antarësojsh diku, është paga shumë si të kesh një kartë marketi, e kupton tjesh nuk fitoha si gjë, këmë të ke fundit nuk është e ke në i bonus. Por është një mëndësi shumë e gabuar, sepse unë e përjetova në kurizin tim, edhe, do më thënë, un kam rastisur të jem pjesë, dua të jem krejt pa dorashka. Un kam rastisur të jem pjesë e sindikatës para se të ndodhte kjo situatë. Pra un do flisja gjithsesi. E kupton, un jam një person që un i komunikoj problemet e mia, kështu tipi jam, hajde më dënonin, kryzoni, po që në momentin që un kam qenë antare e sindikatës, un pata fatin, privilegjin që kjo sindikat e u bë avokati im. Në sensi pozitiv të fjalës, u bë zëri im, edhe nga ne nuk kemi jurista. E kupton, kjo është ide, ne jemi thjesht si gjithë tjerët, ne mund të kemi një profil caktuar, por që nuk kemi njohës së çdo lloj fushë. Dhe sindikata ka antar të rinj, shumë energjik, shumë të realizuar. Dhe është themeluar në mos gaboj në 17 shkurt të 2019, un jam antarësuar rreth marsit të 2020. Dhe ka marrë njëjën ligjore në gusht të 2019-s. Kjo sindikat për mua ka qenë familje. Dhe unë do doja që kushdo që është i ri, realisht antarësohej, jo, nuk ose po i ftoj si propagandë politike, nuk ose po e bëj këtë gjë. Thjesht për të mirën e tyre, unë nuk fitoj asgjë. Domethënë, kjo është e bukur, është sindikata thjesht do të jetë zëri i punonjësve. Edhe e mira, çfarë përfiton? Ne jemi shqiptarë e themi, ok, çfarë përfiton sindikata në këtë rast? Absolutisht asnjë gjë, sepse njëjë ligjore e ka marrë. Thjesht sa më shumë punëtor, duhet ndonjëherë dhe vlera numerike, të jemi me këmbën në tokë. Sa më shumë punëtor të jenë të antarësuar përkundrejt kësaj sindikate, më shumë zë do ketë, edhe më shumë lufta do bëhet më e dukshme përkundrejt subjekteve që kanë probleme. Dhe kjo është ajo gjë që unë doja të ftoja këdo, që të bëhet pjesë e sindikatës. Qëllimi kryesor është që ne të ndërtojmë instrumente institucionale, të veprojmë kolektivisht mbi të drejtat e punëtorëve dhe përkundrejt problematikave të shumta. Kjo është arsyeja pse unë them që çdo kush do të jetë pjesë e një sindikate. Unë rastisa aty. Edhe unë u bëra antare, nëse më lejon dhe nëse kemi kohë, unë u bëra antare në një moment që ish kolega ime, por mika ime sot, është hequr nga puna. Edhe si çdo shqiptar më thot mua që, okay, kam dëgjuar që ish kolegu im, mund të citoj emrin, është Bislimi, që unë e çmoj shumë dhe e përshëndes. Thot ish kolegu im, është pjesë e një sindikate. Çfarë duhet të bëj? E them antarësohem, madje po antarësohem dhe unë, jo thjesht sepse më prish punë. Ne jemi mësuar që në momentin që ti je pjesë e një organizate të caktuar, e kupton, kjo do ndikojë mundsinë e diçkaje. Jo. Çdo gjë ndikon. Jemi në një kohë që edhe mos antarësimi ndikon. Kështu që ti gjithsesi ke për të goditur nëse synimi është i tillë, nëse synimi është negativ. Pra, ç'punë të prish, nëse je pjesë apo jo një sindikate, nëse dikush e ka personale me ty, thjesht nuk ti pëlqen flokët sot, të heq nga puna, ta qëndis atë me një ta qëndis heqën nga puna me një lloj specifike të kap diku, edhe ti gjithsesi përfundon në rrugë. Kështu që kur je pjesë e një sindikate, do të thonë ajo që ti ke si feedback, edhe ajo që ti ke si revolt, mund të bëhet të materializuar shumë thjesht, sepse dikush bëhet zëri yt, edhe merr forcën e shumicës në mënyrë kolektive për të dalë në mbrojtjen tënde, mbrojtjen e tek e fundit e çështjes tënde, jo vetëm mbrojtjen personale po e quaj. Kështu që do doja çdo bashkëmoshatar ose çdo punonjës i qendrave të kontaktit ose call centers i shnjivet, do doja që të bëhej pjesë e sindikatës Solidariteti, sindikata e parë kombëtare për qendrat e kontaktit, për call centerat. Kjo është ftesa ime që kam. Dhe një ftesë mëse drejt në fakt, sepse pa dyshim të bësh pjesë e një sindikate të ndikon, si kur se the. Pra mund të shantazhohesh në një vend si Shqipëria, ku të drejtat e punëtorve nuk vlen absolutisht asnjë gjë, mund të shantazhohesh, mund të kërcënohesh, mund të hiqesh nga puna, si kur se të ka ndodhur ty, si kur se fundja i ka ndodhur edhe Toninit, që është edhe kryetari i sindikatës, si kur se i ka ndodhur shumë punëtorëve dhe punëtorëve të tjerë. Megjithatë, antarësimi në sindikat, ndikimi
që jeta jote mund të ketë prej antarësimit është afërmendsh pozitiv dhe shumë herë më i vlefshëm se sa këto ndikimet që mund të kesh nga të mos qenurit pjesë e një sindikate. Sepse në qasin që nuk e pjesë e një sindikate, normalisht je pambrojtur, normalisht e legjitimon edhe flakje në mes të rrugëve asisoj, në mënyrë krejtësisht të paligjshme dhe në mënyrë krejtësisht të padrejt. Dhe problemi kryesor sot në Shqipëri është pikërisht fakti që është legjitimuar flakja në rrugë e punëtorve ose vdekja e punëtorve teksa punojnë gjatë gjithë kohës në kushte pune skandaloze dhe për rroga që janë rroga sklavruese. Kjo është legjitimuar, kjo është shndërruar në normë, ky është realiteti në cilin ne përkasim, po ky realitet nuk është normal. Fakti që ne sot jetojmë në këtë realitet, nuk e bën këtë realitet normal. Dhe afërmend që ata atje lart, ata që janë pronar call centerash, ata që janë pronar fabrikash, apo ata që janë pronar minierash, e sidoqoftë, ata kanë parat, ata janë një pakicë shtetë e vogël që kanë parat në dispozicion të tyre. Megjithatë, forca e të gjitha grave dhe burrave që gjenden këtu poshtë, që mbushin call centerat, fabrikat, fasonerit, minierat, dhe çdo sektor tjetër që punëson masivisht punëtore dhe punëtorë kësaj, i gjithë ky grumbull, këta kanë njëri tjetrin. Ne kemi njëri tjetrin dhe njëra tjetrën. Dhe po, realiteti mund të ndryshohet dhe mund të ndryshohet në bazë të solidaritetit që shfaqim, mund të ndryshohet në bazë të kolektivitetit, mund të ndryshohet në bazë të forcës organizuese për t'i lëvizur gjërat, për t'i çuar përpara. Afërmend shkylloj ndryshimi nuk mund të ndodhë sot për sot. Ky ndryshim është një proces i gjatë në kohë, do marr shumë kohë. Por megjithatë, ashtu siç edhe ti the, ndoshta ne këtu sot mund të bëjmë një hap shumë të vogël, por të rëndësishëm, një hap decisiv, në mënyrë që brezat që do të vinë pas nesh të kenë ku të mbështeten dhe të kenë ku të vendosin një tjetër tull. Dhe kësaj ndërtohet ajo shoqëria e drejtë dhe barazimtare në të cilën të gjitha ne do donim që të përkisnim. Unë të doja që të të bëja një pyetje tjetër, me që jemi duke folur tashmë për sindikatat dhe për efektshmërinë e sindikatave dhe rëndësinë e tyre. Ju keni folur, kur them ju, flas për sindikatën Solidariteti, ka nisur një fushat së fundmi lidhur me kontratën kolektive. Me gjitha të kam përshtypjen që një pjesë e mirë atyre që mund t'jenë duke në ndjekur, mund të mos e din se çfarë është kontrata kolektive. Andaj pyetja ime ka të bëjë pikërisht me këtë, çfarë është kontrata kolektive dhe si shërben ajo punëtoreve dhe punëtorve? Falenderoj për pyetjen. Një ndër qëllimet e sindikatës son është edhe kjo gjë që ne të arrim të negociojmë për një kontratë kolektive. Ajo është kontrata kolektive, duhet jem shumë korrekte kur e cilësoj, është lidhet mes një ose disa punëdhënësish ose organizatash punëdhënëse dhe një ose disa sindikatave të punëmarrësve për të përcaktuar kushtet që duhet të kenë kontratat e punonjësve. Pra në këtë rast ekziston një kontratë kolektive ku punëdhënësi është pjesë e kontratës, diskutohen kushtet e kontratave individuale të punëmarrësit. Pra që ta thjeshtëzoj, është lidhet kontrata, lidhet kjo kontratë kolektive, lidhet midis atij që ka marrë punë, një organizate, një sektori, domethënë dhe një sindikate dhe diskutojnë, kjo kontratë kolektive diskuton kushtet e një kontrate individuale, ndjes, që mund të jem unë që merrem në punë. Dhe këto kushte ti nuk abuzon dot. Pra është kontratë pune, është një kontratë mirëfill pune. Ti nuk abuzon dot. Sepse kjo kontratë njihet prej ligjit, në mos gaboj është një ligj 7961. Të kërkoj ndjesë nëse gaboj. Po e lexoja diku më herët, edhe kjo është një kontratë që vjen përpara përgjegjësisë çdo punëdhënës. Dhe e bën më të mbrojtur personin që është marrë në punë. Dhe ne po synojmë të arrijmë në këtë lloj marrëveshje ose në këtë lloj konsensusi me kompanitë punëdhënëse. Nuk e kemi arritur për momentin, sepse normal sado që
Ne kemi tentuar disa herë, por që nuk është bërë mundur. Kështu që kjo është një ndër qëllimet dhe synimet kryesore tona për mbarvajtjen ose më saktë për çuarjen përpara të punës. Pra është kontrata kolektive. E theksoj lidhet mes një ose disa punëdhënësish ose organizatash punëdhënësish dhe një ose disa sindikatave të punëmarrësve për të përcaktuar kushtet. Për të përcaktuar kushtet që duhet kënë kontratat e punës që lidh një marrëdhënie pune, punëdhënës edhe punëmarrës. Faleminderit. Një pyetje e fundit, por jo për garancia. Çfarë do të thotë për një grua të re të punoj sot në një call center? Si mendon që ndikon në pavarësimin e saj të pasurit një punë të tillë në Shqipëri? A është një pagë në call center e mjaftueshme për të qenë e pavarur, për të rrokur sa do pak lirinë, për të shkërputur ndoshta nga trysnia e familjes patriarkale, ose për të patur pavarësinë tënde ekonomike dhe jo vetëm ekonomike, por gjithashtu edhe sociale, lidhur me partnerin apo partneren tënde, sa afër kësaj shkon në fakt puna në call center, teksa pjesa dërmuese të rinjve dhe të rejave në Shqipëri sot, pavarësisht shkollimit që mund të kenë, pavarësisht nëse kanë një diplomë universiteti apo jo, gjenden të ngërthyer në këtë makinerinë e madhe që është të punuarit në call center, në të gjithë call centerat që ekzistojnë momentalisht në Shqipëri dhe kam përshtypjen se janë shumë. Jam vërtet shumë. Gresa, duhet jem shumë e sinqert. Edhe e di që ndoshta penalizon kjo gjithmonë, por që në call centera sot ne jemi të qartë, por që në call centera sot ka ose student që janë të sapo dalë nga bankat e shkollës, ose persona që nuk kanë një shkollim caktuar. Kjo nuk parajgjikon askënd, po flas se shumica që shkojnë dhe synojnë call centerin të tillë janë. Pra ose student, ose persona që nuk e kanë një shkollim të caktuar, që dihet rëndom këtu të kërkojnë me tre shkolla edhe me qenë kamarier, por që ose persona që kanë një shkollim, por që nuk kanë eksperiencë pune. Edhe po duan të kenë eksperiencë, duhet punë për të pasur eksperiencë punësh, një cikël vicios kjo, por që përgjithsisht kështu është mbushur rrafsh me këtë lloj kategorish të punëmarrësve. Dhe ose janë persona që e duan për një sezon, një ndër ta kam qenë unë që më është dashur, domethënë kisha nevojë për një punë dhe doja edhe ngeca, e kupton, doja që të kisha se s'bën të ardhurë, edhe kam hyrë në punë. Dhe duke konsideruar, sa do që shërake duke konsideruar këtë lloj kategorie personash, imagjino se sa e brisht është situata financiare ose sa e brisht dhe sa e trondit kjo bazën. E kupton, nuk ka bazë fare për mua. Është diçka që nuk të sjell të ardhurë mjaftueshëm që ti përballosh bazën, ndoshta e përballon, po mbi jeton, nuk është se jeton. Jemi të sinqert. Ose ti duhet të bësh orë ekstra, duhet të bësh punosh 12 orë, që ti të arrish të marrësh atë pagën që ti synon, me bëj lekë të pushimeve. Kupton, kjo është ideja. Të flasim jargonin e përditshëm. Por pra, që pafshin e kërkesave bazike, domethënë të kërkosh të shkosh me pushime gjatë stinës së verës është diçka krejt normale, nuk është luks, nuk është privilegj, është një drejtë që duhet ta kishin të gjithë. Është, domethënë kjo, domethënë ne kuptojmë, kjo është ideja. Thjesht imagjino ti fillon të kthehet, nëse punon call center, kjo të kthehet dhe fillon dhe e kupton veten që revoltohej së brendshmi, nëse se ke revoltën është problem shumë i madh, por revoltohej së brendshmi kur është një sirenë, një kërkojnë djesë, kur ti shikon që të kthehet në luks, të kthehet në diçka që ti duhet me arrit. Ndërkohë që ajo është diçka shumë bazike, që ti punon në x punë, merr të ardhurat mjaftueshëm, edhe shijon jetën tënde. Madje mund të kesh edhe një bazë investimi. Nuk konsiderohet kjo, nëse punon call center ti nuk mund të investosh. Investosh për shtëpi, jo një herë harroje. Po ti investosh për një makinë, ti investosh diku, jo. Ti thjesht duhet kursesh për me blenë një rob ose për me bë pushime për një javë, edhe pasi kthehesh nga pushimet je broke, do të duhet ja nisësh të bësh orë shtesë, punosh shtunave dhe dielave që ti të mundohesh të kapësh ritmin, nëse e kap gjithmonë atë kur duhet. Kështu që pagat janë është dëshpërimi që unë ndjej për çdo punojnë femër apo mashkull,
sidomos femrat, femrat janë dhënë se jetë, janë persona që, sidomos në pandemi, kanë qenë të parat që e kanë ndjerë, sepse kanë bërë double punë. Do të thënë, ato që janë nëna e dinë, unë thjesht mundohem ta imagjinoj që janë dashur të punojnë në shtëpi, ndërkohë që edhe të mbajnë fëmijën, ndërkohë që duhet edhe të gatuajnë gjëra që janë bazike, bazike që janë për ne, por që unë i çmoj shumë këdo person që punon, edhe mundohet ta nxjerrë lekun në një formë të tillë. Por që call centerat janë për mua një vend që së brëndshmi kanë shumë probleme. Edhe nuk e di se sa duken si jashtëmi, unë i shoh, ndoshta i shoh sepse jam detajiste ose i kam pa ose thjesht u jap vëmendje asim shumë, por që call centerat nuk janë ato që proklamohen ose më saktë ato që nuk janë ai marketingu i rëndom që hajde bëhemi bosë, hajde se do marrësh 1000 euro muaj, nuk ekziston, sepse atin kurrë nuk e ka pa target. Targeti është komplet i parësyshëm, edhe nuk të motivon të demotivon. Se ti kur shikon që nuk e kap, ti fillon pasaj aludon edhe mësak dyshon edhe tek arritjet e tua, dyshon edhe tek te sfidohesh, vetë sfidohesh, edhe në vend të jesh në luft për të arritur gjërat e tua, fillon dhe ke luft me veten. Pra nuk është aq e thjesht në duke, realisht është ta trondit botën. Domethënë, por që nuk është vetëm ky sektor, ti jam sinqert, por që me që po flasim për qendrat e kontaktit, për call centerat, ka shumë probleme edhe nuk paguhen kursesi ai sa e bëjnë punën. Mos harrojmë, më fal, Gresa, se po hako, mos harrojmë stresin, nivelin e stresit që mund të kalojë një punonjës që është në call center, që ky stres është absolutisht i pakonsiderueshëm në vlerë monetare. Nuk arrihet që të kupton, mund ta kuptosh, por absolutisht nuk e vlerëson një punonjës për stresin që kalon, për sa i duhet që të ripërtypet për të parë, sidomos ata që punojnë outbound, nuk e di, nuk kam punuar një ditë sepse më krijon stres vetëm ta mendoj. Pra që ti merr, ose mund të jesh inbound komercial, ti merr persona, merr klient në telefon dhe ti do që të krijosh kontrata. Kjo gjë është shumë e vështirë. Edhe kjo gjë merret komplet e mirëqen. Merret punëtori i mirëqen, merret ekzistenca e tij në punë, orari i tij të zgjatur, gjë që nuk shikohet pastaj pasojat që ai ka psikologjike, pse jo, që janë të shumta. Edhe ai nuk është për asnjë gjë. Un pasi dilja nga puna nuk kisha për as për kafe, nuk kisha më robe, kupton, duhej një katër orë që të merja veten pas punës, kështu që. Dhe kjo gjë u reflektua mjaft mirë vjet. Teksa ne ishim në shtëpi, teksa ne një pjesë e mirë e jona ishin në shtëpi për shkak të shtetërrimit. Dhe punëtorët e call centerit vazhdonin të shkonin në punë. Në çfarë kishte, pse nuk mundej kompania që t'i paguante këto punëtor të gjithë që të qëndronin në shtëpi për aq kohë sa ishte parashikuar nga shteti, duke qenë se ishim të gjithë në një situatë jashtëzakonshme. Të gjithë po përballeshim me virusin, të gjithë ishim pasigurt. Por kjo reflekton edhe mendsinë e këtyre kompanive dhe kjo reflekton edhe mendsinë e një sistemi aktual ekonomika social si ky në cilin përkasim, që jeta e punëtorëve dhe në tërësi punëtorët si individ nuk janë të rëndësishëm për sistemin, janë thjesht numra, as nuk merren parasysh, nuk merret parasysh jeta e tyre, nuk merret parasysh gjendja psikologjike jo, por madje edhe gjendja fizike, sepse ka shumë punëtorë dhe punëtor që rrinë me orë të tëra ulur tek ajo karrigja me kufjet në vesh dhe përpos ngarkesës psikologjike nuk merret parasysh edhe lodhja fizike që dikush mund të përjetojë, problemet me shpinën apo të tjera probleme që ndoshta mund të mos shfaqen më një herë në atë moment në kohë, por që shfaqen disa vite më pas. Janë probleme për cilat është drejt për drejt përgjegjëse kompania, por që normalisht kompanitë si Teleperformance për shembull dhe jo vetëm, as që marrin parasysh diçka të tillë. Është krejt e papërfillshme. Janë papërfillshme këto probleme, po aq sa janë të papërfillshëm punëtorët dhe punëtoret. Barbara, unë të falenderoj shumë për bisedën dhe për këtë kontribut të vyer për shotën. Kjo bisedë ishte kënaqësi dhe informim. Unë uroj që rrugët tona të puqen sërish dhe kam përshtypjen që po. Ndërkohë, do doja të falenderoja të gjithë ata që janë duke na ndjekur, ata dhe ato që janë duke na ndjekur këtyre çasteve. Përmes shotës, ne do takohemi sërish të enjtë në mbrëmje, kështu që na ndiqni
për çdo të re që do dalë nga faqja jonë drejt për drejt në Facebook, Twitter dhe Instagram. Deri atëherë, unë ju uroj më të mirat dhe Barbara edhe një herë të falenderoj. Uroj që takohemi dhe të bisedojmë sërish, qoftë nëpërmjet platformës Zoom, qoftë në telefon, qoftë në një takim real, fizik. Gjithsesi, do të jenë shumë vajza si ty, edhe të falenderoj për muaj e vyer, edhe faleminderit për ftesën që jam pjesë e juaja dhe është privilegj për mua të jem duke komunikuar për çështjet e tilla. Kështu që faleminderit. Privilegji është gjithë i ynit. Falenderoj edhe unë, mirupafshim e dashur.